A ka gjirafa qafë? Të shkurt apo të gatë? Të gatë. Ku ja ke pa? Burrit pelës, a i thëj kali? Po. E burrit gjirafës që shmi dhe nga. Tani he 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 pra. Kjo, hajde. Valla i s'di. Përshëndetje. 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 Ngam. Ngam. Pyetja jeme sotit është pak si me spec. Po. Nga një mirë. Pse gjakovart i dojnë gjirafat? Ha? A? Pse pi dojkan? Janë shtrit që gjakovart, janë dorë ngryt. Po, pse pi dojnë? Valla i s'dina. Serioz, a keni gjiraf najherë, a keni pa gjiraf? Jo. Qysh është gjirafa, më ma përshkru me dy fjali? Valla dina. s'po dina. Gjirafën, qysh se deri gjirafa? A gjirafa e njej si kur del një? Valla s'jam me. Veç pak, a i ka gjirafa katër kam? Ha! Nëse e dini halal ju kom. S'ka. S'ka kama, gjirafa! Po normal se se ke pa kam, se i ka të gata, i ke hiperfoni. Gjirafa i ka katër kam. Po të njëmaj, Ha. a ka gjirafa qafë? Të shkurt apo të gatë? Të gatë. Ku ja ke pa? Nga. Kosova Info, ka pelajmin, veç t'ja bëj edhe qëtan. A ka gjirafa burr apo nuk ka? Ha? Edhe qysh i thëjmë burrit gjirafës? Valla i s'dina. Burrit lopës a i thëjmë muzat? Po. Burrit bëllicës a i thëjmë bull? Burrit pelës a i thëjmë kali? Po. E burrit gjirafës që shmi dhe Burrit dhijës a i thëjmë cap? Po. Burrit delës a i thëjmë dash? Po. E burrit gjirafës qysh i thëjmë? Tani he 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 pra. Qysh i thëjmë? Boll është u lodhi ve. O, u pshorë! E, ja ma zemrën! Veç, kallëzëm Allah, veç, veç, kallëzëm. Qysh pi thej kam burrit gjirafës, maj se harrova jo vet, a veç gjirafa shtikla. Me shtikla. Unë e gjirafë me shtikla s'kom pa. A veç gruan e Hamdijës e kom pa me shtikla, edhe ajo e gata si gjirafë. Te va zemra një rujt zoti, kalofshit shumë as mirë ti, faleminderit shumë. Po ke shumë aty. Jo, po keshim edhe na u knaqëm, vallai. Jo të dashur me që rëni me neve, Se vallai për na dhe barki të kesh. O kënaqëm, Kosova Info me buzëqeshje.